Zonja kryetare, dje ju keni diskutuar në konferencën e kryetarve për një iniciativ të cilën unë mendoj që duhet ta shqyrtojmë seriozisht që ka të bëjë me Komisionin Parlamentar për Dizinformimin, por unë do ta zgjeroja më shumë se kaq. Për sulmet apo kërcënimet hibride që përballet rajoni edhe Shqipëria. Në qovë se ne nuk kuptojmë, si deputet, por dhe si vënd, që këto kërcënime janë reale, unë mendoj që ne jemi jashtë realitetit për mos tënë më tepër se naiv në çështjet e sigurisë. Kjo është kthyer tashmë në një politikë e NATO-s, e Bashkimit Evropian, e Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Britanisë së Madhe, të cilët kanë krijuar një partneritet pikërisht për këto çështje. Dhe Shqipëria nuk mund të ngelet jashtë këtij funksionimi me aleatët tanë. Qëllimi i dezinformimit, por dhe i kërcënime i bride është që të polarizojnë shoqërinë duke komplikuar, madje duke pamundësuar, jo vetëm debatin legjitim, por duke cënuar liritë e drejta e qytetarëve dhe duke rritur mundësinë për regjime autoritariste edhe në Ballkan. Shqetësimet për censurën dhe shkeljet e tjera për median e lirë, besoj që janë shqetësime legjitime dhe duhen marrë në konsiderat. Por duke parë këtë si një problem, mendoj që rruga më e mirë për ta zgjidhur është bashkëpunimi me median dhe biles besoj që ky komision, nëse do të quhet Komisioni i Dizinformimit, quhet i dizinformimit dhe i medias lirë për të mbrojtur median e lirë, se jo rrallë, edhe vetë gazetarët janë në sulmet e këtyre fushatave dizinformimit. Shikojmë Kongresin Amerikan, seriozitetin që trajton çështjet që kanë të bëjnë me teknologjinë, mënyrë të veçantë me TikTokun. Le të shikojmë pashtu politikat që bëhen për kontroll dhe investimeve tuaja, të cilat në njerë cënojnë drejt për drejt interesat e sigurisë tonë. Të nderuar koleg, do desha që këtë çështje ta shqyrtojmë mënyrë të përbashkët, për të punuar mënyrë të përbashkët në interesat e vendit, sepse siguria nuk është domeni i qeverisë. Parlamenti nuk mund të presë çfarë sjell qeveria. Parlamenti është ai që kontrollon qeverinë, ka autoritet kushtetues dhe ligjbërës. Prandaj edhe në kuadër të politikave që zhvillon Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne duhet dim të koordinojmë dhe të veprojmë gjithë bashku. Prandaj do të në emër tim personal, por dhe si opozitar, them, i opozitar, do në këtë pozicion për 33 vjet pothuaj, kërkoj që ne këtë çështje ta shqyrtojmë me seriozitet në diskutim me njëri tjetrin dhe jo në debate pa frute mediatike. Faleminderit, zotja Lebej.